Por opozitën ka qenë Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Ndryshim sot Partia e Lirisë dhe Partia Republikane, të tre kryetarët e tyre janë të pandehur sot nën akuza nga shpërdorim detyre, që është më e lehta e zotit Mediu, për vazhduar te tre akuzat e rënda të zotit Meta dhe të zotit Berisha, se akuzat janë gjashme apo normal. Korrupsion pasiv, po, shpërdorim detyre, pastrim parash dhe mos deklarim të ardhurash. Shpërdorim jo, po, shpërdorim pasuris, jo. Sigurisht gjithmonë ta kemi atë dilemën që, okay, duke hequr faktin që kjo opozitë edhe po të kishte jashtë akuzave këta kryetar prap do ishte e dobët. Puna është dhe pyetja e madhe është dakord, po ja vlen më shumë që të kesh një klas politike të pastër apo ja vlen ndoshta të kesh një park kondiçëm? Siç deri diku sugjeruat ju. Sigurisht është e vështirë që të vendosesh në pozicionin e spakut për të qenë e paanshme, balancues dhe të godase fort lider të fuqishëm, të cilët deri dje kanë pasur pushtet dhe sot kanë pushtet në të gjitha strukturat e shoqërisë, duke përmendur dhe tre kryetarët e partive në fjalë që ju thatë, dhe çdo kush është në pozicionin e një punonjësi të spakut e di presionin dhe vështirësitë dhe guximin dhe efektet që ka familjaro, personalo dhe më gjerë se kaq për të marrë iniciativa të kësaj natyre. Dhe do ishte naivitet të pretendonim që struktura e spakut jeton si një ishull dhe është patien, e pa afektuar nga këto nga këto tu jam dakord, patjetër. Ndikime, pushteti, influencat, është pa mundur. Së dyti, nuk mund të ignorosh pasojë që kanë sjell individ për të cilën ne po flasim, të cilët kanë ushtruar pushtet për një kohë të gjatë dhe ndoshta me naivitet ose me fuqinë që kanë pasur për të mos menduar se ndonjëherë sistemi gjyqësor do të punoj, kanë fletur rehat për të vazhduar karrierën e tyre politike dhe për të qenë gati absolut në strukturat politike që ata drejtojnë. Dhe në këtë drejtim, çfarë mund bëjë një strukturë si CPAK-u ndaj krahasik këtyre njerëzve? Sigurisht që do jenë të parë të cilët do jenë në fokusin e CPAK-ut, me që vetë objekti i CPAK-ut është goditja e personave të cilët janë në nivelet larta drejtuese apo jo. Dhe së treti, do ishte, si të thuash, e pa drejt, po të mendonim që CPAK-u ka vepruar si majtas dhe djathtas, duke krijuar një lloj pa anshmërie në mënyrën se si e shikon pushtetin dhe individet që janë mbrapa këtij pushteti. Se por shiko, në fakt, ajo çfarë e bën pak paragjykues ose e bën pak atakues pak punën e spakut, është fakti që jemi shumë pak muaj para zgjedhjeve. Dhe dosjet të cilët kishin vitet që ishin në hetim, unë e kuptoj ndoshta mund të kenë qenë komplekse, ndoshta nuk janë akumuluar faktet e nevojshme, provat e nevojshme që personat të cilët të mos e atakojnë spakun si institucion që përdoret nga politika, por publiku të binde që institucion që mbështetet në prova, mund të ketë qenë dhe kjo, ajo çfarë mund ta ketë bërë dhe mund të ketë marrë kohën e vet, le ta mbyll mendimin. Po, dakor, vetëm një gjë për se dum që të flasim edhe më shumë. Unë e kuptoj argumentin tënd. Tu ka dy gjëra. E para, ai spaku më thotë tashti e marrova hetimin. Okej, okay, dakor. Në vërtet, më fal, po të tani e marrova hetimin. Jam dakord, jam shumë. Zotit Berisha, më fal, Zotit Berisha ja ka mbaruar para një viti. Jam dakord. Dhe thot tashi ra, ai mashtyn. Tani vin zjet, çfarë bëjon? Them të them nga ky moment në këtë moment unë do hetoj fare. Sigurisht patjetër. Nisëm me lejon. Po me një tjetër e mbylla me një fjali, e mbylla. Të gjitha këto janë argumenta ose janë elemente të cilët nëse futesh në punën e funën e përgjithshme të spakut mund ta kuptosh se sa të vështira janë të tilla çështje për të kopësitur dosjen dhe për të çuar të tillë njerëz para gjykatës. Jam dakord. Por me të njëjtën skrupulozitet duhet punuar dhe ke krau tjetër një që puna e spakut. Tu tani ka mund argument. Të mos paragjykohet. Tu ka mund argument. Por ka mund, tu ka mund argument. E cila ka mund argument. Nuk gjykon me agjent politike, por gjykon me agjent ligjore dhe juridike. Tani unë tu kam argument shumë të fortë pro spakut, megjithëse është argument edhe politik. Fenomeni çurbja, i cili u godit dje dhe par dje, është akuza kryesore që i bëhet
Partia Socialiste. Kryetarit. Partia Socialiste. Kryetarit, i cili përcaktoi listat. Partia Socialiste. Ti e kap nga lista, unë nuk e kap nga lista, unë kam nga. Sa i përcakton listat, vendet e sigurta. Okay. Më fal për replikën. Je komplet në një, unë ti po merresh me pasojën, unë merrem me shkakun. Ka qenë Partia Socialiste në akuzë për blerje votash. Pra për ngritje në një sistemi paralel për grumullim dhe blerje votash. Dosje 384, 339, etj. Etj. Dhe në kohë, rasti Çyrbja është rasti tipik që tregon se si ky personazh, i cili duhet ishte fare në ekran, për shkak lidhjeve që ai ka patur si pas pagut, ose edhe kjo pritet për të me njerëz cilët janë të akuzuar për vepra të rënda kriminale. Bevas, jo vetëm që e gjen aty, po e gjen pozicione të rëndësishme si hipoteka, ku ndaje pasuri dhe tashi, po dush më fute hipoteka Durrësit, ngjarjen që nga Volga dhe këtë tjerat, thellohet gropa bëhet shumë e madhe, dhe nga ana tjetër këtë person e gjen të vënë në një pozicion për të mbledhur vota në shiak, vota që Partia Socialiste në shiak ndoshta në kushte normale nuk do të ishte marrë kurrë. Pra në këtë moment, çfarë bën Spaku? Po të ishte një homolog i shokut babit Zenit, te krau i Partisë Socialiste, do dile dhe do thoshte, ti nuk po e godet Çyrben sepse është i lidhur me, po e godet sepse ne jemi 6 muaj apo 7 muaj para zgjedhjeve. Dhe në këtë moment çfarë do i thoshë Spakut? Ne do të thoshë Spakut parë. Me të njëjtin guxim që godit kryetarët e partive kryesore, do të godasë kryetarin e Partisë Socialiste i cili ka përgjegjësi. Për rastin që ne kjo është parkondish, me që të godasim Rolandin, godasin e Sokolin. Jo, po gjurmët aty. Ti e godet nëse ka gjurmët aty të çojnë. Jo, më gjurmët. Nuk po them, po ti mos e parajgjiko, ku e diti? Po nuk është thirrur deri tani apo jo? Po sku, po nuk është thirrur deri tani, po nuk është thirrur. A, po ku do? Po si është thirrur edhe Berisha 4 vjet. Po e thirrën nesër. Ku është thirrur Ilirim? Sa ka dosja dosjes nga 2019? Po e thirrën nesër patjetër. Fal, ajo nesër se do ti jo. Jo se dua unë. Se mund të jetë pas nesër. Logjika ta. Logjika ta çon. Ecën me logjik, ecën me fakte. Ka nisur dosja Çesdia në 2019, jemi në 2024, 5 vjet. 5 vjet. 2018-ën është bërë kallëzimi, 2019-ën ka nisur hetimi. 6 vjet. Për ta vazhduar fiks këtu, për t'ju sjellë një shembull pse është le të themi e vonuar prokuroria posaçme. Sigurisht, vepra penale, korrupsionit e kryer në një kohë të mëparshëm. E vonuar në cilat dosje? Në po i referohem dosjes së zotit Meta. Çesdias, okay. Është një vepër penale që është shumë e vështirë për të provuar. Çka do thotë? Korrupsioni po, është shumë e vështirë vërtet. Shumë e vështirë. Dhe për ta provuar dhe për ta çuar përballë gjykatës një person të nivelit siç ishte zoti Meta, sigurisht që duhet i vesh dhe provën përballë. Dhe prokuria posaçme është kujdesur që t'ia vendosë dhe provën përballë. Cila është prova? Prova, një ndër provat është letër porositë e dërguara në klinikat në San Marino, klinika ku ka bërë ndryrje zonja Kryemadhi, që kanë ardhur përgjigjet, duhet vinin përgjigjet në prokurinë e posaçme që të vihet si shërbimi kryer. Gjithashtu janë bërë edhe blerjet në butiqe të ndryshme, sigurisht prapë në San Marino, për të cilat prokuria nuk mund të shkonte vetëm me kallëzim, po do t'i duhet që ka bërë kërkesë drejt dyqanit ku janë bërë, ku janë kryer blerjet, kanë ardhur faturat, kanë mbritur prokurinë e posaçme dhe më pas është mbyllur dosja dhe është vendosur zoti Meta përballë. Po, Po, jo, unë do të thaj që asnjëherë një prokurori serioze nuk ka agjend politike. Në qoftë se një politikan ka bërë një krim dhe ka statusin e kriminalit, ne nuk mund të themi që jo po pritet janë zgjedhje, sepse pse kemi dhe pushtetet e pavarura. Në qoftë se ai ky politikan që ka bërë krim nuk pas ka agjend kombëtare dhe është i korruptuar, është përfitues i gjithë situatave. Jutoni që në të mes pa ka drejtën morale që ndryrë? Ka edhe ditën e zgjedhjeve. Po ligjore do ishte e diskutush, pra. Apo nuk do hyja fare kësaj, sepse Shqipëria është një stat të tillë emergjence me këtë lloj klase politike, sa që mua këto më duken më shumë, do më tamam kthina ose shtigje, ku duan ta ndërlikojmë mënyrën se si duhet gjykojmë për këtë situatë që kemi. Kjo që ka ndodhur 30 vjet, që gjithmonë këtë populli i hedhin hyrsyve dhe duan ta relativizojnë një politikë të korruptuar me një prokurori që ndoshta duhet të jetë kaq e egër, duhet të jetë me kujdesme, apo duhet të mbajë balancat mes të majtës dhe djathës. Prokuroria godet ku është krimi, ku janë provat dhe për herë të parë në historinë e Shqipërisë kemi një prokurori skrupuloze që dosjet i ka totalisht të kopësitura me prova. Po, për nivelin e lartë, siç e tha Ermali, sigurisht prova është pa diskutshmëria e provës, është ajo që e bën besueshëm procesin. Përndryshe shumë kollaj të bish në gratskën e përdorimit politik. Pra dumdumani, bandë kriminale, dakor, më dakor, ta, ku është fakti, ta, po fakti është
në tavolin. Po, pra, këtom, pra, pra në këtë pjesë duhet zversuar edhe metodologjia që ka vepruar SPAK sa era. Edhe ndërtim të hetimit pasuror, gërshetimi të deklaratave të pasurisë, edhe hetim pasuror është akoma duke vazhduar, nuk është... Jo, nuk është dërprer, po. Nuk është dërprer. Unë të thëja diçka që do më ngelej me rak për të mbaronte emisionin dhe s'do e thoja. Sepse po shikoja edhe pamjet, po dëgjoja edhe gazetarin që tha për Monikën për 12.000 euro, ke dyqani Ferreti, brenda një gjysmëmore, sot e pam që akuzonte SPAK-un si prokurori politike dhe thoshin që gjitha i kanë bërun. Ne e dim, si thoshin dhe latinët që romakët e hershëm që karta, kanta. Ne e dim që çdo gjë është me prova, ajo mund të marrë përsi për gjithçka, por letrat flasin. Dhe e fundi që ka me merak, drejtuar zonjën Spiro Palli, është personalia imja, do doja shumë që ja ta shikoj këtë emision edhe unë do doja shumë t'ja thoja në kamerë këtë gjë. Sot është konsumuar një vepër e rëndë penale nga një deputete e kuvendit të Shqipërisë, pasi për mua nuk ka, është më e rëndë ajo që ka bërë zonja Kryemadhi sot në ambientet e parlamentit shqiptar, ku kërcënoi me vrasje ose me akmarje dhe me goditje policin që i kishte shoqëruar bashkëshortin e saj, është më e rëndë se sa djegja e karikeve me benzinë. Dhe e quaj të pashpjegueshme heshtjen e parlamentit shqiptar, që me këtë heshtje stimulon këtë lloj fryme që ka hapur Berisha, ai zoti Blushi, sekretari përgjithshëm i Partisë së Metës, sot dhe zoja Kryemadhi, që përpiqen të identifikojnë persona që bëjnë detyrën e shtetit, ta kërcënojnë me emër dhe me mbiemër, duke i thënë dhe që Shqipëria është e vogël, do njihemi, do përgjigjesh, dhe askush nuk e kap këtë detaj të frikshëm. Jo, unë e kap, vetëm për mendimin tim, kërcënim kriminal. Pastaj ato melodramat me qure me lot, ndërkohë kanë grabitur pafund shqiptarët. Të kapem, jo ke motrat, se ajo është... Ajo është pastaj... e degradimit politikës shqiptare, ja, dhe fjallori, unë mendoj që fermat me njëra tjetër, po se rritën fermat me njëra tjetër, solidaritet nuk e rrim dot ne.